në fushën e përbashkët me Covidin zgjedhor. Nga Leonard Veisi. Kur bie fjala për të ardhmen e vendit, për rritjen e prodhimit të brendshëm, integrimin evropian e ca më thellë se kaq, duhet t'i harrojmë vogëlsirat dhe meskinitetet që na mbysin çdo ditë. E të ngrihemi mbi mbeturinat mikroburgjese. Çdo të thot mikroburgjes? Kjo do të thot se ti në trurin tënd ke miqësi me burgjeset. Bëj autokritik. Edhe pse nuk po e marr vesh se ku është hembra akilit. Te zgjedhjet vlla, te zgjedhjet. Jemi apo s'jemi patriot? Ah, mirë thua, më doli nga mendja. E çfarë duhet nga unë që ta meritoj emrin e patriotit deri në detaj? Karta e identitetit demek, numri shasis? Jo. Thjesht ta dim nga të hatyta, majtas apo djathtas. Se po nuk e vajse pushkën, plumbi të shkojnë qorr. Mund tek xhamet e shtëpisë të Tetos Otiricës. Se nuk më merr mendja të jesh nga ata burra që ti biesh drejtë në mes. Përse shërben e gjithë kjo? Sepse jemi futur në fushatën zgjedhore, e cila konkretizohet në kutinë e votimit. Pra duhet vajtur në votime, sepse do bëhet qeveria e re që do drejtoj vendin drejt sukseseve akoma më të reja, drejt prosperitetit. Do ngrihen rrogat dhe pensionet, ndërsa mjekësia do të vazhdoj të jetë falas. Roft qeveria! Dhe për këtë shkak madhore të papërmbajtshëm, pushon së funksionuari edhe fushata epidemike. Ku Sotiri, ku Shekspiri, ku epidemia e ku qeveria. Ose në rastin më të mirë, do të bashketojnë të dyja në të njëtën fush, do me thënë bashkë eksistencë pajësore. Ure, në kohë të vështira kanë fjetur macja me miun bashkë, sa që dira në bankjo bot? Vëlezër, korona s'është asgjë për asjeteve, se viktima do ketë, luft e para, luft e dyta. Varet si e ndjen luftën, o do biesh dëshmor me flamurin e partisë në dorë, o të shtrati infektivit, shkurt e sapi, o me ne, o me ata, rrugë të mesme s'ka. Ne po, dihet, mësimet bolçevike i kemi nënsqetull, se edhe orën e marksizmit e kishim si vulë loterie për të marrë të drejtën e studimit. Pra, le të ishe mirë me notat, i shkëlqyer në shkencat eksakte dhe i formuar në shkencat shoqërore. Fillimisht, duhet të ishe njëri politik. U përmbysën sistemet, muri i Berlinit u bë për muze, por sloganet mbetën, në mendjet e njerëzve sigurisht. Partit kanë lëshuar motorët e fushatës, 1500 kuaj fuqi. Jo, shumë më tepër. Me kaq të rriqet vetëm një karrocë. Do fitojmë apo jo? Po, po, po. Në për kafene, tifozlloku ka nisur tashmë. Të dhjefsha kampionatin botëror të futbollit. E hu, sa është rritur koeficienti basteve se kush do të fitojë zgjedhjet, Edi apo Luli? Po, Mona. E çna u bën havalek të atlesis. Nuk lën vend pa e fut hunden. Të marrin Covidin jo për gjë. Gjithsesi, nuk duhet të qajemi. Një farë zhvillimi etik e kemi. Të paktën, nuk ngjisim në përcepa pallatesh e mure rrethuese gjithfarë posterash me surretrit e kandidatëve, si dikur traktet e luftës. I bëjmë thirrje gjithë popullit të ndershëm e patriot të votojmë për frontin. E mirë o mirë. Vetëm ata më të thekurit fare. Ata që vazhdojnë të jetojnë si në vitet 97-98 dhe nuk e din ende se uji nga Buvilla ka zbritur në Tiranë, vazhdojnë të mbajnë siglat e partisë tek xhami pasmi makinës. Por ata janë të pandrejshëm. E kot të harxhosh frymën në tentativë për të shpjeguar se gjërat kanë ndryshuar dhe se armiku tani më nuk është kundërshtari politik, por Covidi. Kush është ky? Kandidat i ri? Po të keqen. Vetëm se është ande nga fundi. Listat janë afishuar tani më. Ca u futën në lojë, ca dolën jashtë fushë. Qefmbetjet për një vend më përpara janë shoshitur. Kandidatët janë aty një më një për të ndeshur. Ja Sheshi, ja Mejdani. Profesor Zeno, thashë ti përplasim brirët një herë. Si ore, unë të t'kap të dyshi e ti të më marrësh lojën? Këtu të kam. Mirë juristët, biznesmenët dhe ekonomistët. Po, mjekët çfarë duan nëpër lista? E sikur të mos ishte kjo habia e njerëzve. Meqense jemi në luftë me armikun Covid e kam fjalën. Kësaj thonë që generali të lërë armatën me pushk pa fishek në vijën e zjarit dhe vetë rehatohet në mejhane. Temek e lën kërke kuzhinën edhe shkua ke me ndonjë zyrë. Çne? Kuzhinë, punë të tjera, pa duhet përgatitur dhe diskutimi? Punë me të lashe shumë. Si ka mundësi të ndodhi kjo? Përderisa një mjek me punë shtetërore para dite dhe private pas dite, fiton ku e ku më tepër se sa një deputet. Çi duhet politika një njeriu që ka bërë betimin e Hipokratit? Pastaj mjekët na duhen. Ca ne i muri Gjermani, ca po ne i merë politika. Pikpyetje me shumë të panjohura. Kështu i bie që të shkrim të klinika e doktorit popullor Zeqo Pilafi, që në rinin e ti kishte pasur profesionin fisnik të rojes. Po, a na shëron do të kylloj mjeku me lule më lage e patë kënë kali? Shtu amore, unë me këtë fener ndaloj trenin jo më heqen e barkut. Nejse, punë e tyre, gjithë se cili ka hobet e veta. Fushata ka filluar tashmë. Propaganda do të vazhdoj edhe pse me maska në fityr. Nëse zëri nuk dëgjohet mirë, në ndihmë vjen një portovoç.
propaganda, propaganda, propaganda. Tri herë propaganda. Lumësi ata që merren me fjalë.